do të kenë mundësinë që të tërheqin online falas, pra polisë. Vendim tjetër ishte edhe ai për ndarjen e mjeteve për mbulimin e tarifës së polisës kufitare, pra për bashkëdhëtarët tonë, duke marë parasysh që një polisë e tillë kufitare, sidomos kur kemi fluks gjatë muajve korrik dhe gusht, fluks të madh, krijon rradhë të panevojshme dhe të tepërta që pastaj pas një rrugtimi gjatë disa orësh, 10 orë ndoshta, mërgata që e bëjnë me vetura, momentin kur arrin pikën kufitare, prap duhet ketë vonesa në mënyrë që të nxjerrin polisën kufitare. Ideja është që kësaj radhe pra ta bëjmë përmes qasjes online. Do të thonë para se të nisen këtu, para se të arrin, do të kenë mundësinë që të tërheqin online falas, pra polisën e cila mbulohet nga qeveria e Republikës së Kosovës dhe kësaj të evitohen edhe radhët e gjata në përkufi. Jemi dedishëm që në vitet kaluara pra ka pas edhe formatet të ndryshme të zbatimit, logistikisht ka qenë paksa jo e përshtatshme, sepse ka nënkuptu disa procedura, prandaj kësaj radhe ideja është që të ofrohet falas, pra jo me pagesë dhe rimbursim më pastaj, për falas që në fillim, mirë po të bëhet online, pra qysh paranisjes mund të nxirret, mund të shkarkohet edhe në telefon, edhe në mënyrë elektronike me QR kod, në mënyrë që momentin kur arrin tek pika kufitare tashmë ta ketë polisën kufitare. Sa i përket fillimit të zbatimit, pra ne pas këtij vendimi për autorizim dhe për ndarje të mjeteve, do të konsultohemi me Bankën Qendrore të Republikës Kosovës si dhe me Biron Kosovare të sigurimeve, në mënyrë që të nënshkruajmë edhe memorandumin për hapat e mundëtueshëm dhe normalisht do t'i njoftojmë qytetarët dhe bashkëdhëtarët tonë për datën se prej kur fillon edhe zbatohet ky mbulim. Ky është një grant, pra në vlerë prej 5.33 milion dollarës, që sigurohet nga Agjencia Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, dhe është në kuadër të projektit, pra që kemi tashmë me Bankën Botërore në vlerë prej 25.1 milion euro, besoj u kujtohet para 2 viteve, nëse zgaboj, është ratifikuar në kuvent, pra është kredi 25.1 milion euro, mirë po në gjashëm, sikur se me gjitha projekte tjera që financojmë me kreditor, synimi ynë si qeveri është që të maksimizojmë edhe qasjen tek donatorët. E që në këtë rast kemi grantin 5.33 milion euro nga Agjencia Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim.